Skënderbeu s'pati mundësi të dërgonte si zakonisht vërtonjës më larg, as të kujdesej më mirë për shpëtimin e të vetëve, sepse kishte frikë se mos i qëndronin banorët me pusi apo me dhunë sheshit, meqense nga të katër anët rrethoheshin prej armiqsh. Shkaku i gjithë së keqes bë siç tham, ajo roja malore, qoftë nga pakujdesia, qoftë nga pabesia. Ajo e buri aq keq në gjumë ushtrinë, saqë thonë se muzaka, çadrat e të cilit u ndodhen më afër armikut që po vinte, dhe kishin për ta përballuar të parët sulmin e tij. Me zor u besoi rojeve kur i bërtisnin dhe i përsëritnin se turqit kishin ardhur, duke i treguar pothuajse edhe plurin e tyre. Disa përkundrazi thonë se atë e gjetën duke lojtur zare me një shok nga ata të mbretit. Një palë të tjerë thonë se po flinte dhe se në kohën kur armiku po i kërcënoi, me që e kishte prerë shpresën dhe mundësinë për të hipur kalin. Ja mbathi me këmbë drejt malit, por u shtyp me një herë. Kish pasur fare pak kohë për të rrëmbyer kalin dhe armët, se ra duke luftuar rrep ndërmjet të parëve, dhe se vrasja e tij u bë fillimi i ikjes, kur u vu re se flamujt e armiqve po dukeshin, dhe se para roja e tyre po vinte me vrap. Përpara, ai gatiti forcat si mundi dhe në fillim qëndroi në dyshim pa marrë një vendim as për përleshje as për ikje. Por pastaj, ka që për arsye se armojku ishte afruar shumë, duke i qartë se edhe ikja do të sillte shumë gjakderi, dhe meqense s'kishte pandehur kurrë marrëzi të tillë. Në fund, me që nuk donte të lindte Skënderbeu, që ishte në mal bashkë me të tjerë, priti armikun që po tuhej me repsinë më të madhe dhe vendosi tërë zemër e trimëri, që me të djastën e vet ta merrte brenda pak kohësh hakun për vdekjen që do të gjente së shpejti. Por kur e pa se shokët po binin kudo, se krahati mbetën krejt pa ndihmë dhe se trimëria e tij dhe këmbgulja ishin të kota, i tha kali dhe u përpoq shpesh që të kalonte me ushtrinë prapa në mal, sepse tjetër vend afër ku mund të vodonte, por jo ta evitonte këtë rrezik, s'kish gjë hundi. Dhe me si gjithse armiku ja mbylli të gjithë rrugët dhe shpesh në formë rrethi, ai me trimërinë e vet më në fund u kthye në tërbim e të merroi armikun me një guxim të mrekullueshëm. Tanu shtopia, gjithse edhe ai po diqej nga një zjarr, as pak më i vogël në krahun tjetër, nga mëshira për fatin e kushëririt. Ja roi të gjitha dhe si shpendur për dhimbjes, përboi shpesh herë që t'i hapte rrugën duke u hedhur mbi armikun, por kur e pa se çdo gjë ishte e krutë, dhe se dashuria që mund të tregonte për të ishte vetëm që të binte bashkë me të. Filloi të shpëtonte të tjerët, i mblidhte rreth vetes dhe të insiste për të ikur. Po kështu bënte Anush Gjinatu e të tjerët. Po zorë se me anë të ikjes paksua desi rreziku apo gjaku për ta, sepse armiqti të ndarkë dhe të derë me gjithë anët, një palë rreth muzakës, derisa atje qëndronin gjallë disa mbeturina, një palë tjetër rreth turmës së atyre që po iknin, se pushonin për asnjë çast vrullin e filluar së fitores.